Jo më larg se 3 kilometer, në veri të qytetit ndodhet Ish-Aeroporti I Shtojit. Fusha me një sipërfaqe mbi 20 hektar është lënë si shkretë të tjerë. Kjo vazhdon akoma të jetë në inventar të Ministrisë së Mbrojtjes, ndërkohë që prej vitit 92 nuk ka asnjë funksion në shërbim të mbrojtjes. Në vitin 97 u shkatërrua reparti I radiolokacionit me stacionet e zbulimit të largët të avioneve që ndodhej pranë kësaj fushe. Vitet që pasuan e kthyen atë në një landfill të pashpallur për hedhjen e inerteve dhe mbeturinave. Qendje kjo e papranueshme nga banorët e grudës së re, por nuk kanë gjetur zgjidhje për mbrojtjen e saj. Qysh ko zogu tash një të fush aviacionit e tash amush e mbeturina. Komplet. As I bëjmë rava rështetje, as kërë kërë bot. Dhe shkap e hjelë kamiona, nda bip, piru pashë. As seruën kush as njerin bot. Hiç. Vec hi si masivit kamionat, morin vëhe, si të medurina he, kura drez, biri dhe sverë gjavesh. As I bëjmë kush më rava rështetje. Ata besojnë se nuk do tjetë largë dita që kjo fush të kthehet për sëri në aeroport, nda I kërkojnë edhe ruajtjen e saj. Për ne duhet me kene e regulumën, me urujt dhe mos me hel me durina. Se gjithë farë baktijet, soft e shef ka si helin në ta. Por, kush I bjen më rafat? Ku I bëjon kuve? Ske ku janë kohë është në botë. Folë sa të duash dhe nuk të pinuji. Kjo fush fare mirë mund të shfrytëzohet si aeroport civil, kryesisht për fluturime në funksion të turizmit, pasi nga kjo pistë, brenda pak minuta është kontrollon një linjë ajrore të gjithë masivin e Alpeve dhe Kosovën. Në vitin 1995, ish-kryetari I Bashkisë së Shkodrës Filip Guraziu pati bërë një përpjekje për rikthimin e këtij aeroporti në funksion, I ndihmuar nga ekspertë ushtrisë amerikane, por ngjarjet tragjike të vitit 97 bën që vëmendja të përqendrohej në drejtime të tjera. Kështu, infrastruktura ish-aeroportit të Shtojit u shkatërrua. Por që në perspektive në afërt nuk përjashtohet mundësia e ngritjes së një flote për fluturime turistike.